Ju përshëndesi gjithve, mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e deritanishme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë kërkon informacion nga Prokuroria dhe Gjykata e Pogradecit për të bërë verifikime mbi procedurat e ndjekura në rastin e masës së sigurisë për autorin e vrasjes së Ikli Progës. Gjykata në një reagim pohoi se thjesht ka vendosur masën në bazë të kërkesës së prokurorisë. Akuzat për mos reagim për vrasjen e 42 vjeçarit e Ikli Proga në Pogradec, policia e shtetit dhe urgjenca kombëtare i quan të paqena. Drejtori i uniformave blu, Rumbullaku, tha se policia ka ndjekur çdo hap sipas ligjit, ndërsa kreu i urgjencës kombëtare Brataj tha se shërbimi ndaj viktimës është dhënë shpejt dhe sipas protokollit. Të pabaza e cilëson kryeministri Rama akuzat ndaj policisë dhe urgjencës për reagimin në vrasjen e Ikli Progës, ai shkruan se dy institucionet bën siç duhet detyrën, ndërsa ndryshimin e akuzës në vrasje nga pakujdesia e konsideron të pakuptueshme. Dubai ekstradonët Hiram Plaren Dervishaj dhe Julian Meçajn të akuzuar për atentatin dhe ish prokurorit Arjan Doj, në Gjermani është kapur Fabio Balabani, shok i Shullazit, ndërsa Spanja ka vendosur ekstradimin e Lulzim Berishës që bashkë me Dervishajn dhe Meçajn akuzohen për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut. Më shumë se 100.000 pasagjer kanë mbërritur në portet e Durrësit dhe të Vlorës në 10 ditën e parë të këtij muaji. Sipas autoriteteve, kjo shifër është rreth 9% më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Një i dërguar i SBA-ve mbërriti në Beirut si pjesë e përpjekjeve për të parandaluar një përshkallëzim të tensioneve rajonale në luftë gjithanshme dhe të shmanget, sulmi i Hezbollahut ndaj Izraelit. Ndërkohë Irani ka refuzuar thirrjen e Francës, Gjermanisë dhe Britanisë që t'i përmbahen një sulmi hakmarrës ndaj Izraelit. Real Madrid si fituese Champions League dhe Atalanta si fituese Europa League përballen sonte në orën 21 për trofeun e Superkupës, një përballje me interes për shkak të ndryshimeve që kanë pasur në merkato, teksa italianët kanë mungesa.